Hej, përshëndetje! Sot kam vendosur t'ju marr me vete në blerjet e mia në Big Market. E dini se çfarë i bën blerjet e mia tepër speciale? Gjithmonë përdor kartën time Pok Rewards nga Visa për të fituar cashback në çdo pagesë. Pra, fitoj para sa herë kryej një pagesë me këtë kartë. Le të shohim se sa do të grumbulloj sot. Së pari po ndalem te sektori i ëmbëlsirave dhe snacks. Janë shumë të nevojshme sa herë që jam duke parë ndonjë film apo emision në shtëpi. Për një shumë prej 2000 lekësh fitoj 4 lekë cashback. Më pas, shkojmë te sektori i kujdesit personal dhe detergjentëve. Ky është vendi ku gjithmonë gjej atë që më duhet për pastërtinë e shtëpisë dhe kujdesin për vete. Shpenzova 3500 lekë këtu dhe fitoj 7 lekë cashback. Tani te sektori verave dhe pijeve speciale. Sa herë kam të ftuar në shtëpi, më pëlqen t'i ofroj një gotë verë. Kjo verë kushton 5000 lekë. Cashbacku që fitoj këtu është 10 lekë. Në fund po ndalem te produktet për një pjatë të shpejtë për drekën e sotme. Për 1500 lekë fitoj 3 lekë cashback. Le të shkojmë të kryejmë pagesën dhe të shikojmë sa cashback kam grumbulluar. Për një total prej 12.000 lekësh, fitova 24 lekë cashback. Kthej edhe ti blerjet e tua në fun me kartën e kreditit Visa Rewards nga Pok.